Përshëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijeve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. A e dini si lexohet partitura e muzikës? Partitura na mundson të shkruajmë dhe të lexojmë nota muzikore. Nota shkruhen në një fushë me 5 vija. Varësisht nga forma e notës, mund të kuptohet edhe kozgjatja e tingullit. Po kështu mund të kuptohet edhe kozgjatja e pauzave. Muzikantët e dinë se si lexojnë simbolet dhe duke u mbështetur në to, interpretojnë veprat. Si ndërtohet kitara? Kitara përbëhet nga një kuti druri boshe, nga brenda dhe nga bishti, mbi të cilin janë të shtrirë telat e trashësive të ndryshme. Kur muzikanti prek një tel, ai prodhon një tingull, i cili zmadhohet nga kutia boshe ose vrimë. Si punon një piano? Secili tast i pianos është i lidhur me një sistem gretës me levë, i ngjashëm me një çeket që gjendet brenda pianos. Kur shtypet një tast, çekiçi godet telin përkatës dhe kështu prodhon një tingull. Secili tast e prodhon nga një tingull. Si punon trumbeta? Ai që i bie trumbetës mund ta bëj këtë vetëm duke fryrë me gojë. Ajri qarkullon në tubat e gjatë dhe pastaj del përmes bririt duke formuar tingull. Trumbeta ka tre pistona, të cilët hapen e mbyllen duke i prekur, kështu përthyejn ajrin për t'i dhënë një tingull të caktuar. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroheni në kanalin tonë në YouTube.